الله الأرث والثوت وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. أتا يوريون ذي برتميرة تتسيلت إكناشين الله تتسيلت سيلن كناشين الله ذي برتشكاك الله الأرث والثوت u azgjësoj atyre veprat. Allahu i lartësuar nuk u dha shpërblim atyre për veprat e mira si sadakaja, mirëbërja e tjerë. Në qoftë se njeriu urren diçka që ka sjell i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai quhet kafir. Urrejtja e saj që ka sjell i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është kufër. Në qoftë se njeriu urren Islamin, në qoftë se urren besimin në Allahun, melekët e tij, librat e tij, të dërguarit e tij e tjerë, nëse urren librin e Zotit, nëse urren të dërguarin e Allahut, nëse urren veprat e mira që solli profeti sallallahu alaihi wasallam, që përmendën Kur'an dhe në hadithet e saktë të profetit, siç është namazi, për shembull urren namazin. Nëse urren ligjet e fesë, ligjet e Islamit, ai bën kufër të madh. Urrejtja e diçkaje që ka sjell profeti sallallahu alaihi wasallam, mospëlqimi i asaj që ka sjell i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, është dhe një nga llojet e nifakut të madh, hipokrizisë madhe. Nëse njeriu nuk i beson ato që solli profeti dhe nuk i pëlqen ato, ai s'ka besim, që Allahu nuk e quajnë veprat atij. Ati nuk do t'i vlejnë veprat ke Allahu i lartësuar. Mund ketë dhënë sadaka, mund ketë bërë mirë njerëzve, por Allahu nuk e pranon sadakan, nuk e pranon mirëbërje. Allahu nuk e shpërblen për të vepra në ahiret, në ditën e gjykimit, për shkak se ai nuk ka patur besim. Ai ka urryer ato që i solli profeti sallallahu alaihi wasallam. E ka urryer shpallje, s'ka qenë besimtar. Allahu thotë për kafirat në Kur'an, وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ne të gjitha veprat që kryen, në këtë botë, u azgjësuam, u azhvlerësuam, u dhe u bëm si pluhuri që shpërndahet në hapësirë. Allahu subhanahu wa ta'ala në një vend tjetër në Kur'an, veprat e kafirave i ka krahasuar me hirin që e shpërndan era e stuhishme. Thot, ومثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. Allahu ka krahasuar veprat e kafirave me hirin që e shpërndan një erë e stuhishme. Çfarë ndodh me këtë hirë? Me këtë hirë shpërndahet, s'mbetet gjumri i tij. Po dhe edhe veprat e kafirit asnjësohen. Kafiri s'do ketë asnjë farë dobije në ahiret nga veprat e tij. Në një vend tjetër në Kur'an, Allahu i lartësuar i krahason veprat e kafirave me atë që i duket në shkretir, nga larg i duket udhëtarit si ujë, sarab, me mirazhin. I duket si ujë nga larg. Kur vjen atje, nuk gjen ujë. Edhe kafirave ju duken veprat e tyre se do t'u vlejnë tek Zoti, se do t'u bëjnë dobi tek Allahu. Por kur dalin para Allahut të lartësuar, do të konstatojnë që veprat e tyre janë të pavlera, sepse kufri i azgjëson, i zhvlerësojmë të gjitha veprat. Qoftë edhe nëse njeriu ka bëdhon sadaka, ka bën mirë, por përderisa nuk ka pas besim në Allahun dhe në të dërguarin e tij, ati nuk do t'i vlejnë veprat në ditën e gjykimit. Lutë Allahun subhanahu wa ta'ala që na i pranoj veprat, na shpërblej për to. Allahu shpërblej me të mira, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammed. Dhe një çështje për të përmendur është fakti që një nga cilësitë e Allahut është kënaqësia. Allahu kënaqet. Dhe pa kënaqësia, zemrimi është një cilësi tjetër e Allahut të lartësuar. Por dihet parimi, parimi besimit ton, besimit e ehlis sunetit, që ne i pranojmë cilësitë e Allahut pa i krahasuar ato me krijesa, pa i krahasuar me cilësitë e krijesave. E pranojmë që Allahu kënaqet, po se si nuk e dim, dhe kjo nuk do të thotë që kënaqësia e Allahut është sikur në kënaqësia e robit. Ne e pranojmë që Allahu subhanahu wa taala zemrohet, por zemrimi i Allahut nuk është i zemrimi i robit. Pra i pranojmë gjitha cilësitë e Zotit që përmenden Kur'an dhe në hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, ndryshe nga drejtimet e këqija, grupet e bidatit, të cilët nuk i pohojnë cilësitë e Allahut, i mohojnë cilësitë e Allahut të lartësuar. Ai sa ka për tyre që kanë dalë me dogma të këqija, besime të këqija, që përbëjnë mohim të ekzistencës së Allahut. Aq thellë kanë shkuar me mohimet e tyre të këqija. Elhamdullahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.